Jemi rikthyer pas kësaj panorame gjithë përfshirëse, miqtë dashur, sigurisht në transmetim të drejtë për drejtë këtu në Syri Televizion. Por çfarë ka ndodhur orët e fundit në disa nga akset rrugore më problematike të Shqipërisë? Ne do të kemi një panoramë nga kolegët tanë në rrethot. Ta fillojmë me Martin Markun, gazetari ynë në Lezhë. Mirëmëngjes Martin, mirë se erdhe. Cilat janë dhënat e fundit që kemi për situatën në meteorologjikën e vend? Në ratë parë mirëmëngjes të dyve, Flavio dhe Dori, në fakt situata në qarkun e Lezhës vazhdon të jetë sërish të rënduar edhe pse dëbora pra ka pushuar, por vendi tashmë është mbërthyer nga ngricat e shumta, sidomos në rrugët e qytetit e Lezhës është e vështirë në fakt televizet Flavio për shkak të ngricave dhe akullit që është në trotuaret e qytetit. Në fakt situata vazhdon të jetë që prej dy ditësh në fakt në të gjithë qarkun, kemi patur probleme të shumta sa i takon edhe në autostradën Milot-Lezhë, atje tashmë që prej mesditës së djeshme në fakt njëri nga akset e kësaj rrugë është bërë i kalueshëm, por ka sërish vështirësi edhe pse është ndërhyrë atje për shkak se nga lagështira e madhe ka një kthim të akullit sërish në rrugë dhe vështirësi televizis e automjeteve. Rikujtojmë që atje në pikërisht në atë autostradë dy net më parë me 10 apo qindra qytetarë bllokuan si shkak i ngricave dhe një stuhie të fortë të shoqëruar me era të forta dhe dëbor, ku përpasoi solli dhe përplasjen e disa automjeteve dhe konkretisht dy kamioneve të tonazhit të rënd dhe përpasoi bërën të mundur bllokimin ku 10 qytetarë, pra siç e thash, apo edhe më shumë kanë luajë natën aty pa ju ardhur askush në ndihmë në fakt Flavio, për vetë faktin se e kishin të pamundur edhe autoritetet për të ndërhyrë atje për shkak se rruga ishte totalisht e mbërthyer nga ngricat e mëdha dhe akulli që ishte pothuajse në të gjithë segmentin rrugor nga qyteti i Lezhës në drejtim të Milotit. Martin, ndërkohë, ajo që ka rënë në sy të paktën gjatë këtyre 2-3 ditëve të fundit ishte fakti që edhe pse një mot i tillë, pra rreshtet e borës ishin të paralajmëruara, ka pasur një reagim thuajse inekzistent nga ana e qeverisë, nga ana dhe pushtetit lokal. Mund më përshkruash pak gjendjen e braktisjes në të cilat u lanë rrugët dhe njerëzit në këto momente të vështira? Në fakt, Dori, është vërtet ajo se çfarë keni konstatuar edhe ju, por edhe ne këtu në terren. Për hirë të vërtetës, vetë ministrja Balluku një ditë më parë pohoi faktin se të gjitha akset edhe në qytetin e Lezhës, pra rrugët kryesore janë të hapura. Sigurisht në momentin që ne kemi konstatuar ka qenë situata vërtet problematike dhe as pak pra nuk ishte ndërhyrë për të hedhur kripa apo skorje në këto rrugë të qarkut të Lezhës. Megjithatë edhe rruga Kombit ka qenë një ndër akset problematike ku përgjatë këtyre ditëve janë regjistruar një numër i lartë aksidenteve rrugore dhe përpasoj duhet thonë ka patur vetëm dëme materiale dhe jo në jetë njerëzish. Megjithatë ajo se çfarë mund të shihet mjaft qartë është inekzistenca e pushtetit lokal edhe në Lezhë. Ju si që shikoni pas shpinës time, shikoni mjaft qartë dhe trotuaret e cilat janë totalisht tashmë në pushtetin e akullit. Është ndërhyrë nga ana e bashkisë e Lezhës në fakt vetëm në rrugët kryesore për hedhin e pak kripe dhe skorjet dhe levizja e automjeteve, si që mund të shikoni dhe nga pamjet pas shpinës time, bëhet disi e qarkullueshme, por në trotuare, unë kam asistuar në fakt një të moshuar gjatë mëngjesit të sotëm, teksa po leviste në rrugët e qytetit dhe kishte shumë të vështirë në fakt që të leviste kjo fundit për shkak të temperaturave dhe ngricave që kanë pushtuar të gjithë qytetin e Lezhës. Një pyetje të fundit pas ta mbyllim me qarkun e Lezhës, Martin, sigurisht të rruga e Kombit, të akset kryesore i kemi parë dhe i kemi përcjellë Milotë, shqetësimi im këto momente shkon për ato zona të thella rurale që përbëjnë një pjesë të qarkut të Lezhës. A kemi informacione se si paraqitet situata në ato terrena, kemi denoncime nga qytetar, apele për ndihmë apo jo? Në fakt, në zonën e Mirditës vazhdon të jetë me problematike në disa fshatra të thella Flavio, për shkak se stuhia e dëbores është përfshirë edhe me era të fuqishme dhe përpasoj ka sjell edhe bllokime të disa akseve të zonave të thella, por nuk paraqitet ndonjë problematik pasi tashmë është ndërhyrë atje dhe situata paraqitet normale. Por vazhdon të ketë problematika në fakt për banorët të cilët jetojnë në qadra Flavio në këto temperaturat të cilat kanë arritur deri në minus 7 apo 8 gradë Celsius. Dhe është tepër e vështirë që ata kanë kaluar
pra 2 net të vështira dhe do të vazhdojnë të kalojnë edhe disa net të tjera për shkak se temperaturat e ftofta dhe minus disa grad në zero do të vijojnë sërish. E frikshme dhe faleminderit që përmendë ata që banojnë në çadrat. Përshëndesim Martin, të urojmë ditën mbar. Bëjmë gati për të kaluar më një herë miqtë dashur tek situata në Korçë, është kolega jonë Sidorela Xhomaqi. Mirëmëngjes Sidorela. Përshëndetje Sidorela. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Flavio. Teritoria e fundit në lidhje me situatën e qarkullimit rrugor të ngrohjes dhe çdo problematik që ka të bëjë edhe me persona apo komunitet që mund të kenë mbetur të ngujuar dhe të mbyllur në këtë situatë. Në fakt është dita e tretë Dori që qyteti i Korçës, por jo vetëm qyteti, por gjithë qarku i Korçës, është në pushtetin e borës, por ditën e sotme me temperaturat minus 17 grad, do të jetë edhe në pushtetin e Akullit. Në fakt edhe rrugët nacionale kanë pasur problematika, ndërkohë që gjithë drejtuesi duhet të jenë të pajisur edhe me zinxhir. Në fakt mbetet problem një zonë në qarkun e Korçës, bëhet fjalë për fshatin e Panaritit, i cili ka më tepër se një muaj, i cili është i izoluar ku në majin më të lartë në Mashkullor bora shkon deri në 2 metër. Pavarësisht se kemi qenë edhe në periudhë ku nuk kemi pasur borë në qytet, banorët e këtij fshati kanë apeluar shpeshherë nga ana e instancave që segmenti i tyre rrugor i cili lidh njësinë administrative të Vitkuqit me Shtyllën dhe me Panaritin të hapet kjo rrugë dhe të kenë mundësi për të komunikuar me Korçën por edhe me njësinë administrative. Bëhet fjalë kështu për 40 familje rreth 200 banor të cilët jetojnë pothuajse të izoluar në këtë zonë. Kjo është problematika më e madhe, le të themi, në qarkun e Korçës, por ajo çka është më shqetësuese është se prej 20 orësh tashmë ky fshat vjon të jetë edhe pa energji elektrike. Në fakt, është vetëm një zonë pa energji elektrike në qarkun e Korçës? Jo, Flavio, por duke qenë se është një nga zonat më problematike dhe më të izoluara për shkak të borës, është shumë e vështirë edhe për këta banor që tashmë edhe pse të izoluar duhet të qëndrojnë edhe në terë. Dorina, një pyetje, ka disa zona të tjera, zona të cilat tradicionalisht çdo dimër qëndrojnë në situata të tilla, janë në situata të tilla apo veçanërisht këtë herë e situata është më ekstreme? Në fakt, banorët e këtyre zonave janë mësuar, Dori. Por, ndryshe nga vitet e kaluara, segmenti rrugor që lidh te fshatin e tyre me njësinë administrative nuk ka qenë asfaltuar. Ndërkohë që këtë vit i cili është i asfaltuar, ata mendonin që të paktën në fshatin e tyre do të kishte mundësi që edhe firmat kontraktuese të shkonin dhe të mund të hapej kjo zonë. Por, deri në momentin që flasim, nuk ka pasur asnjë ndërhyrje. Zona e Panaritit zakonisht hapet gjatë muajit maj. Pra, kushtet atmosferike hapin edhe fshatin, hapin edhe zonën edhe vetëm në momentin kur shkrim bora. Ndërkohë që ka pasur problematika përsa i përket energjisë elektrike dhe në zonat të tjera përfshirë këtu Panaritin të cilën e përmënda, Grabocka, Treska, Trebicka, Çlirimi, janë edhe disa fshatra në Dardas, në njësinë administrative të Mokrës, Proptishti, okay. Po ashtu edhe në këto zona duhet të theksoj faktin se në qoftë se në qytet bora ka arritur densin prej 50 cm, në këto zona të thella malore bora ka shkuar deri në 1 metër. Le të themi dhe këto zona disi janë të izoluara, por janë banorët të cilët hapin rrugët që të bëjnë më tej edhe komunikimin me le të themi rrugët nacionale. E kuptoj dhe megjithatë ajo që është e përbashkët në raport me të kolegëve tanë është një mungesë tërësore e institucioneve qendrore apo lokale. A ka pasur një reagim të paktën përveç diskutimit që duhet thënë sa i takon qafthanës, ka pasur përplasje qytetarët e bllokuar atje thonë që janë të bllokuar, Ministria e Transporteve thotë që nuk janë të bllokuar. Në fakt ne besojmë më shumë qytetarët. Flavio, do besojmë qytetarët pasi ata janë të bllokuar edhe nga informacionet që unë kam bëhet me dije se ka pasur edhe
le themi fëmi, grashta të zana, por edhe të moshuar. Pika kufitare e qafthanës, pavarësisht se nga ana institucioneve shprehej se nuk ka pasur asnjë problematik dhe ka qenë e kalueshme me zinxhir, ka sjell një problematik për vetë faktin se në kthesën e tetovarit, e cila shuhet në këtë zonë, ka pasur tre mjete të cilat janë bllokuar dhe le të themi drejtuesit i kanë lënë atje, janë larguar, mëtej ka pasur më, dhe autobus të cilët do dëshironin të ktheheshin në zonat e tyre, në qytetet e tyre, por që kanë qenë të izoluar prej shumë orësh atje. Mm-hmm. Nga informacionet që un kam, edhe ministri Aballuku, po ashtu edhe drejtori përgjithshëm i policisë, ka qenë mbrëmjen e dieshme në qafthan, nuk e di si ka vijuar situata përsa i përket ditës së sotme me qytetarët të cilët kanë qenë të bllokuar në këtë zonë, por me temperaturat të cilat kanë shkuar deri në minus 17 gradë Celsius gjatë natës, mendoj se e kanë pasur shumë të vështirë. E kuptoj. Të falenderojmë Sidorela dhe duhet thënë se nëse nuk jemi në pushtetin lokal apo qendror, situata e motit na ka lënë nën pushtetin e natyrës, ajo e ka parashikuar situatën, megjithatë ndoshta duhet bëjmë një parashikim tjetër për ditët në vijim. Kemi zonjën Lajda Porja nga Meteo Albe, cila do të na bëjë një le të themi parashikim për ditët në vijim, çfarë do të kemi? Mirëmëngjes Lajda. Mirëmëngjes me Sergjeta. Mirëmëngjes, kënaqësi që kemi. Atëherë dashur, si do të vijoj moti gjatë kësaj jave? Do të kemi sërish rreshtje bore apo do të përgatitemi për ditë me diell? Në fakt ka një përmirësim të situatës për sa i përket rreshjeve, ka ndërprerje të rreshjeve të dëborës dhe deri në ditën e mërkurë dhe të njëjtën nuk është se pritet që të kemi dëborë, madje edhe të njëjtën në mbrëmje që do ketë rreshje do të jenë në sasi shumë të pakta. Do thojat pa përfillshme krahasuar me çfarë kanë rënë mund të vinë shumë pak rreshje dhe kryesisht do të jenë dëborë dhe në zonat veri lindore dhe juglindore. Rreshje të cilat tashmë kanë rënë më tepër problem kanë qenë gjatë ditës dhe gjatë natës së shtunë, që shënuan edhe rreshje të dëndura në veri lindje, por edhe në juglindje në zonat thella shkojnë edhe 70 apo 75 cm. Dëborë do thoja që për këto zona nuk është ndonjë gjë shumë e jashtëzakonshme, është e pritshme. Sidomos kur presim këto masa të ftohta polare që kur vinë deportojnë kanë deportuar në rajon dhe kanë sjell kushtet e tyre atmosferike. Nëse nga njëra anë gjykojmë se është e shëndetshme në aspektin klimatik pas atij dhjetori aq të ngrohtë që patëm, çështja është sidoqoftë nuk është shumë zbavitse për ata që kanë halle dhe probleme dhe ju duhet të përdorin akset nacionale të ndryshme. Kur mund të themi që mbaron e gjithë kjo situatë dhe bëhemi gati për të pritur pranverën, Lajda? Kryefjala e këtyre ditëve nuk është dëbora, po janë temperaturat e ulta, sot ka patur sërish rënje, parashikohet që dita e sotme dhe nesërme të jenë edhe dy ditët më të ftohta të këtij episodi. Nesër megjithëse ka një rritje, ajo rritje që është 1 grad, 1 apo 2 gradë, është pothuajse e pandijshme në zonat malore që shënohet minus 18 në plas në qytete të banuar brenda Korçës, ndërkohë mund të themi që në një zonë të thellë apo në një fshat të thellë shënohen vlera edhe 4-5 gradë më të ulta, shkon edhe minus 19 apo minus 20. Duke i shtuar kësaj problematikën e erës, sidomos kur kemi her pas herë në forcim të erës, era është kryesisht veri veri lindore dhe kjo sjell goxha problem të duket ai ftohti edhe 4 gradë më ftohtë se temperatura e që shënohet. Sa madje më të duket sikur jeton në Skandinavi, aq ftohtë është. Parashikohet që deri nga dita e premte dhe e shtunë, nuk është se ka gjasa të kemi një përmbysje të tablos termiket me një hershme. Do ketë rritje, e hëna e marta e mërkura do jetë graduale, kjo do ndjehet disi ke, në ultesirën përëndimore, ndërko zonat malore do mbete në vera negative, do thoja për një kotë qatë. Në gjithë e rritën edhe të shtunën dhe të djelen, sërisht, gjithë zonat që janë probleme, do mbeten nga temperatura minus 15 që shënohen aktualisht, gjatë këtyre ditëve do jenë minus 9 apo minus 8. Ndërkohë, pritet një përmisim për urtësirën përëndimore, pasi edhe sot në kry qytet është shumë sot. Tirana shënon minus 5.4 grad, minus 6 grad, për Tiranën është një vlerë shumë e ullë dhe ftohtë dhe e pamësuar për... E vërtet. Është atipike, e vërtet. Dakor, po, Leda?
Ndërkohë do thoja që problematike situata paraqitet për zonat e përmbytura, megjithëse nuk ka rreshje, problematike janë temperaturat, problematike janë ngrisat. Kjo masë ftohtë polare pritet të qëndrojë siç e thash deri në fundjavë, janë ditët e fundit, si të thuash, është i ftohtë i fundit që ne përjetojmë këto vlera, nuk ka gjasa të kemi përsëritje të këtij episodi. Më patëm dy val të sarta në janar, por që ndryshimi i kësaj herë është që valët në janar ishin me ditë më të shkurtra, patëm shkëputje 3-4 ditë sota më pas ngrot. Dhe kjo po do qëndroj pak më gjatë dhe kuptohet që do jetë disi më e bezdisur. Rreshje nuk priten, ditën e njëjtë ka shumë pak të borë dhe e pa përfilshme, ndërkohë kryefjala, si të teksova, janë temperaturat e ulta do të vijojnë, të pak të deri në fundjavë do të vijojnë. E qartë, ndoshta të hënën tjetër do raportojmë për një mot më të mirë, lajtat, faleminderit shumë. Dhe të urojmë gjithë mirat. Edhe do të faleminderit juve. Faleminderit. Do të vijojmë me kolegun ton Bekim Lekica, gazetar i Suri Televizion në Kukës. Përshëndetje Bekim. Përshëndetje, mirëmëngjes. Bekim, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Edhe raportim të mbarë me që ky është i pari që kemi me njëri tjetrin. Çështja është qarku i Kukësit ka qenë edhe më i goditur, jo vetëm nga koha, por me sa duket edhe nga infrastruktura. Po, kuptohet edhe për shkak të pozicionit gjeografik ku ndodhen dhe njësitë administrative dhe terreni i thyrë malor, dhe ka pas edhe infrastrukturën më të dobët rrugore, por në rrugën e Kombit është punuar, sidomos gjatë ditës së djeshme, pasi në 24 orë rruga e Kombit ka patur prezencë të akullit dhe borës, por vetëm në mesditë djeshme është stabilizuar situata disi në këtë aks mjaft të rëndësishëm kombëtar. Por edhe sot ka prezencë të akullit edhe në rrugën e Kombit. Ndërsa më problematike situata paraqitet në njësitë administrative, ku fshatrat të thellë si të njësitë administrative Kalis apo Arrën, Bryqçaj, Sapot. Cila është situata në këto njësi administrative? Janë komplet të izoluar nga pjesa tjetër, apo ka vështirësi të ndryshme, qoftë edhe mungesë të energjisë elektrike, apo gjërat e tjera? Për ashtu njësi administrative Arrën, e cila është komplet e blokuar, ndërsa qendrat e njësive janë të hapura, kalohet me vështirësi, theksoj me zinxhir. Dhe ndërsa fshatrat janë të blokuar, kuptohet, për shkak të terrenit, si që janë fshatrat bojre në njësinë administrative Shishtavec, fshat i cili është mjaft i thellë dhe mjaft i vështirë për të hapur, apo fshatrat Turaj në njësinë administrative Topojan, Bele, Lojme, në njësinë administrative Zapot, të cilët për shkak të terrenit dhe dëmtimit të traseve të rrugës për nga rreshtje shiut edhe nga prezenca e borës e bëjnë të pakalueshme lidhjen e këtyre fshatrave me njësitë administrative dhe rrugët nacionale. Ndërkohë duhet teksuar që ka patur probleme edhe për sa i përket furnizimit me energji elektrike të njësive administrative si që janë Kalis, Bushtric, Arën dhe Gryqçaj, por fatmirësisht është ndërhyrë dhe është punuar nga grupet OSHE-s dhe gjatë orëve të natës është bërë mundur rikthimi energjisë elektrike, por ka edhe akoma fshatra të cilët vuajnë problemin e mungesës së energjisë elektrike, pavarësisht që termometri ka rritur në minus 9 gradë në zonat tela ku në Kukës. Po, është vërtet, me qënë se po flisit për mungesën e energjisë elektrike, duket se është një problem gjithë përfshirës në gjitha zonat që kanë mbetur të izoluara dhe janë problematike për shkak të rreshjeve. Ne kemi një mesazh në këtë moment nga Zef Gjini, duket që është një banor i qarku të Mirditës, na drejtohet ne, në Mirditë jemi 5 fshatra thot pa energji elektrike 3 ditët e fundit dhe bëhet fjalë për Bungaj, Malaj, Temperlat dhe Prosek, të paktën këto fshatra sipas tij janë edhe momentalisht pa energji elektrike, po karikojmë telefonin me generator, ju lutem për cilëni mesajin base kujtohet dikush nga pushteti, është mesajji i zotris që në ndjek dhe shpresojmë ta këndi gjuar këtë apel të ti për mesneshe dhe autoritetet për kacev. Po të lutem, mund vazhdo shë Bekim? Dhe autoritetet cilat nuk është i këshin marrë këto masa, mi gjatë Bekim do të të ambila pikrisht me qytetarët, kam përshtimin se situata meteorologjikë ishte e parashikuar, e lajmëruar, e paralajmëruar. A i kanë marrë banorët masat për të mos patur, si që kemi parë edhe vitet të tjera, kriza urien në këto vënde?
Më lejoni të theksoj që rreshtet e borës kanë qenë minimale për shkak janë rreth 30 cm mesatarja e dëbërsisë së borës dhe nuk ka qenë ndaj situatë, por me sa duket menaxhimi ka munguar. Dhe duke qenë që tradita 50-vjeçare këtu në Kukës ka qenë pa prezencë bore, dhe me sa duket i ka gjetë pak instancat pa përgatitura, ndërsa banorët nuk kanë patur shqetësime dhe alarme përsa i përket furnizimit me ushqime apo dhe përsa i përket edhe bazës materiale për paktit. Bekim, falenderojmë dhe të përshëndesim. Falenderit ditë dhe punë të mbarë.